Псалтири и профетит ве мбретит Давид. Псалми 39. На фунт Псалм и Давидит. Με δουρίν επρίτα ζώτην, έδε μου βούριρε, έδε τζόι λούτιν τίμε. Έδε η βούρι κέμπτε μη αμπιγούρ, έδε η δρετόι χάπατε μη. Έδε βεντώσει νγκόιν τίμε, κέγκτρε, χίμ περπερντίν τόν. Σούμ δοτ σικόιν δε δοτ φρυξόεν, έδε δοτ σπρεσόιν νε ζώτην. Lum ai njeri që ka emrin e Zotit shpres të ti, edhe nuk i hodhi syt në kotësi dhe në mani të reme. Shumë bërë ti, o Zot, përëndia im, për mrekullit e tua dhe për mendimet e tua, nuk ka të ngjashëm me ty. I bëra të ditura dhe fola u shumuan sa nuk mund të numërohen. Therore dhe dhurat nuk deshe. Më formove trupin. Therore me digje të plot dhe për mëkat nuk kërkove. Atëherë thash, ja tek po vi, në krye të librit është shkruar për mua. Që të bëj vullnetin tënd o perëndia im, dhe doja ligjin tënd në mes të barkut tim. Lëçita drejtësi në mbledhje të madhe, ja nuk do t'i mbyll buzët e mia, o Zot, ti e di. Nuk e fsheha drejtësin tënde në zemrën time, lëçita të vërtetën tënde dhe shpëtimin tënd. Nuk e fsheha për dëllimin tënd, edhe të vërtetën tënde prej mbledhjes së madhe. Ti pra, o Zot, mos i largo prej meje dhe mshurit e tua. Mëshira dhe vërteta jote le të më ruajnë kurdoherë, se të këqia të panumërta më kanë rrethuar, më pushtuan pa udhësit e mia dhe nuk munda të shihje. U shumuan më tepër se qimet e kryes tim, edhe zemra ime më la. Ki mirësin, o Zot, të më shpëtosh, o Zot, nëzito të më ndihmosh. U turpërofshin dhe u të zhënderofshin, të gjitha ata që kërkojnë në shpirtin tim të mahumbasin. U kthefshin pas dhe u turpërofshin ata që më duan të keqen. Marshin me njëherë si shpagim turpin e tyre, ata që më thonë të lumtë, të lumtë. U gëzofshin dhe u ngazëllofshin në ty, të gjitha ata që të kërkojnë, o Zot, dhe le të thonë gjithnjë, ata që duan shpëtimin tënd, Zot i qoftë i madhëruar. Po unë jam i varfër dhe nevojtar, Zoti do të më ketë kujdes, ti je ndihma dhe mbrojtja ime, o perëndia im, mos u vono. Nga psaltiri i profetit dhe mbretit David, dëgjuat Psalmin 39.